Policia e Shkodrës ka goditur një tjetër rast të trafikimit të lëndëve narkotike. Forcat e policisë sekuestruan 5 kg e 500 gram lëndë narkotike dyshuar si cannabis sativa, e gatshme për të transportuar drejt Malit të Zi. Sasia drogës u sekuestrua në pikën e kalimit kufitar të Muriçanit, teksa policia arrestoi edhe dy shtetasit, Ismet Shehaj dhe Gazmend Koçi, që të dy banues në Tiranë, që po tentonin ta kalonin drogën e paketuar drejt shtetit fqinjë të Malit të Zi. Në njoftimin e saj, policia bën të ditur se në vijim të operacioneve antidrog, policia kufitare në bashkëpunim me sektorin për narkotikët kanë goditur një tjetër rast të trafikimit të lëndëve narkotike, ku sekuestrohen 5 kg e 500 gram lëndë narkotike e dyshuar si cannabis sativa. Shërbimet e policisë kufitare në bashkëpunim me specialistët e sektorit për narkotikët në vijim të punës së tyre për parandalimin e trafikimit të lëndëve narkotike dhe mbi bazën e informacioneve të siguruara në rrugë operative, kanë identuar dhe goditur një tjetër rast ku kanë bërë të mundur arrestimin e flagrancës të shtetasve të mposhtëm, Ismet Shehaj 37 vjeç banues në Tiranë, Gazmend Koçi 42 vjeç banues në Tiranë. Arrestimin e flagrancës i këtyre shtetasve u bë pasi gjatë kontrollit të ushtruar në pikën e kalimit kufitar në Muriçan, një automjetin tip Volkswagen me targa AA048NG u konstatua se në pjesët anësore poshtë dyerve të automjetit ju gjetën të fshehura dhe ju sekuestruan cilësinë e provës materiale dhe të paku të mbështjella me letrën natriban me 5 kg e 500 gram lëndë narkotike e dyshuar e llojit cannabis sativa. Materialet do t'i kalojnë prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë për krimet e rënda në Tiranë për veprime të mëtejshme. Për veprën penale, trafikimin lëndëve narkotike kryer në bashkëpunim parashikuar nga nini 283 fraksion A dhe 25 të kodit penal.